Shërbimet e policisë së komisariatit Kruj në bashkëpunim me sektorin për hetimet në Drejtorinë Vendore të Policisë Durrës mbështetur dhe nga FNSH Tiranë kanë organizuar dhe finalizuar fazën e tretë të operacionit policor të koduar mjedisi. Në kuadër të fazës së tretë të këtij operacioni mësohet se u arrestua në flagrancë shtetasi me iniciale DP, 34 vjeç, panues në Kruj. Pas një kontrolli të ushtruar në subjektin gurore që ai administronte, u konstatua se subjekti nuk dispononte dokumenta përkatës për ushtrimin e aktivitetit, materialit i kaluan prokurorisë së rrethit qyqësor Kruj. Vijon operacioni deri në përfundimin e kontrollit të plotë të territorit për të verifikuar dhe kontrolluar të gjitha subjektet që ushtrojnë aktivitetin e nxjerrjes dhe përpunimit të materialeve inerte dhe gurore.